2. Më vjen keq që më duhet ta nis maratonën e fundit javës me një ndodhi pak të paparashikuar. Ajo thot se ka qenë e lidhur dhe madje është një marrëdhënie e cila nuk është mbyllur ende. Edhe të themi dashuri i saj, është futur në këtë program në kërkim të dashurisë. Stoj në studio Klean. Pak e çuditshme si një vajzë që ka ardhur për të gozhduar ishte dashurin e saj apo dashurin e saj, si duhet ta quajmë? Ish besoj. Sa kohë ke qenë me të? Diku tek një vit. Kujt i vaj dhe mendje që do shifni me Aldo në përputhen. Ja ta është plot surpriza, këtë dhe ta kishe parashikuar që e në fillim. Tani, do të vazhdojmë programi dhe do të ndjekim një moment tjetër, kemi patur një takim. Jashtë në teren është takuar Rebeka dhe Albi. Doja ta transmetoja veten tek Rebeka, doja që të njihte një pjesë tjetër të Albit, jo atë formalin që pat në puntatën e më parshme. Shtyje, di si të flasi Albi Megi. Si të duket për Rebekën, bën apo jo? Për mendimin tim jo. Megi, nuk mendoj se jam as e para as e fundit, po thjesht kur kam qenë më vogël në shkollë, ka pasur disa bullizime se nuk kam qenë asnjëherë në jetën time e dobët. Rebeka i ka gjitha kriteret pse Albi mund ta pëlqejë si vajzë. Por me sa pash nuk ka pëlqim real të thelluar. Rebeka. Po për mua nuk i pëlqej unë, nuk ka asnjë lloj pëlqimi, domethënë të njëjtën gjëra që than dhe opinionistët i mendoj dhe unë. Jam shumë i sigurt që ke përgjigje për pyetjen time, po prap si inteligjenca artificiale do më duket përgjigje. Dakor. Albi, ti i thua Rebekës që nuk do ta takosh Ardin, kjo është pak për e sigurt. Si për të thënë që ti je çfarë? Pra ti nuk e takon Ardin pse? Ose s'është diku dhe aq serioze sa unë takoj Ardin. Serioziteti fillon me etapa, me kohë, me hapa. Nuk mund ta marrësh takimin e parë serioze siç për shembull flasim për, domethënë, ta sjellën nusën në shtëpi siç janë bërë në disa takime të tjera. Unë thjesht dua të njoh Rebekën. Ç'a takimi është tjerë? E mua e kish. Ç'a takimi është? Jo, jo për ty. E kisha në përgjithësi. Sepse un piva kafe me Ardin, un Ardin e njëa dhe para se ta njëja që ishte vllai Rebekës. Dakor, prapë un nuk do e përmendja domethënë lidhje me familjen. Do njëja Rebekën si fillim. Ndoshta mund shkonte diku ke takimi 5 apo 10, le të themi, është një numër edhe atëherë do flisja për familjen në lidhje me. Ta sqarojmë pak që unë e njihja Ardin edhe para se të ishte vllai Rebekës, po kupton? Pastaj u bë vllai Rebekës se piva një kafe se ishte vllai Rebekës. Dakor. Fakti është që ti sqaronim, ta sqaronim. Fakti është që ti pive kafe. E piva me shumë kënaqësi, po. Të bësh mirë. E njihen në program Andrea. Pi kafe. E njohen në program si Ardi konkurrenti apo një jashtë, s'po kuptoj. Jo, si Ardi konkurrenti, më kupton, e njihen në program pastaj. Fakti që nuk mohon është që ti e pive kafën. Është shumë e thjeshtë. E piva me shumë kënaqësi, po. Do të thotë për ty Albi ka peshë shumë të madhe nëse ti do takoje vllajin e vajzës me cilën po del. Sigurisht. Edhe kjo vjen me proces, me etapa. Kur unë ti jam domethënë ai Albi i sigurt 100% që domethënë e kam konfirmuar dhe pëlqimin tim ndaj Rebekës, atëherë po do ulesha madje do i thoja Ardit, hajde pim kafë ose ikim hamnaj drek ose dark. Se ke konfirmuar pëlqimin tënd? Akoma është me hapa. Perfekt në këto përgjigjet e veta. Mos, të duro me atë të lumë bacën e strategut, se si e, ti thje shetë, fshesa me koren dhe kaq. Po mirë me fshesa me koren të të fshu mrejna, unë këshu që i sojnë shkojnë. Dhe pak, dhe gjo pak. Mos arroj që ne të gjithë e dim se qa jetë e bënë Dubaj, ha? Qa jetë e bënë Dubaj? Po shkrenë si ka kjo, s'do fshesa të bënë Dubaj. Se ti ke qenë ajerë Dubaj, se në kom jetu 10 vite, qa jetë e bënë Dubaj? Se kur flisën me konfidencë, më pëlqen shumë, po pa fakte. Dëgjoj se ti do ta nxjerrësh kokën me kalimin e kohës. Po patjetër. Si shpoj nxjerr tani? Ti do të jesh i parë që do nxjerr kokën. Po ti nxjerr kokën. Valdo, po çapo, çapo i thua? Ti ka punuar zhigolo, çka ka punuar në Dubaj? Jo, jo. Ne po them dhe. Po çka ka punuar? Ne e dim se çka jetë bën në Dubaj. Çka di ti? Çka di ti? Po se di, ma thuaj. Por unë s'di asgjë për Dubaj. Apo reklamo vet në vet. Po, po ai s'ka. Ma sjell ai shtrenda, ne e dim shumë mirë se çka bën. Tash ka makina shtrenjt. Citova në një moment që ka makinë shtrenjt. As pak, në asnjë moment. Mos të duro me balonin e strategut se do të çash shumë shpejt. O vlla i mi dashur, qofse je ti që të më çash atë të mbarë. Po nuk do të çash asnjë gjë unë ti vlla. Do ta çash ti vetë balonin tatë. Ky është problemi, sepse koka ime është balonin tatë. Do ta çash ti vetë. Kaq. Andrea, unë vlerësoj këshillën kur jepet si këshill. Jo kur jepet në tendencioze. Mos i merr të gjitha si sulm me mund bën mos u mos. Ne do të nxjerrësh kokën, çka kokë do nxjerrum. Domethën po të pyesësh për Albin, le të themi as, domethën me shoqënin time do thot Albi është i njëjti. Kurse del Aldo, nga një ditë e bukur kurish pra ashtu në fjalë. Edhe thotë që do nxjerrësh kokën. Ç'a kokë do të? Po e shet veten si shumë lart kur ke kokë ku për ta shitur. Ku do dalësh? Bë pak i qartë. Ç'duhet të jetë pak më me këmbë në tokë.
pra do ta marrim më smooth. Ashtë që keqe vash, kjo ta thuash. Po jo ta pompoj vetën në këtë lloj ekstremiteti se ku po shet diçka. Po me gidarion, do më jepni pak lejen për të thonë një fjalë dhe unë se kam gjysh parë dhe s'po duroj dot. Ma japësh lejen Arion. Me këtë gjëra me këtë sjellje pariziane, të lutem. Po se do të fjalë, më ke të thua se di pak. Me kimi ke thënë shumë një sekond, një sekond. Po pra, po prisë të shkosh kaluar. Aldo. Pse e ndjen nevojshë të ndërhysh tek Albi? Sepse në radhë parë un kam një pëlqim për Rebekën, patjetër, por nuk më pëlqen dhe ideja që pse duhet të sillet në këtë lloj mënyre me Rebekën kur Rebeka nuk e meriton këtë gjë. Rebeka do një djalë që është i sinqert, që e pëlqen me të vërtetë dhe kaq. O shokojm, nga i pe faktet e tua më. Do të thon ti flet me fakte për mua. Ku i ke pa këto fakte më? Po e pash më takim. Por çfarë problemi kishte sillja e Albit me Rebekën? Se Albi ishte shumë i sjellshëm. Ishte i sillshëm, por ishte shumë si manekin, diçka e shtirur, diçka që ai thjesht veshi rrobat e shitësit edhe kaq, e thjesht vazhdoi. Ti por të përdor ke fjalët e tjerëve, tregon fjalët e tua, fjalët e tua, se përmendet Tullumbacin, flit me fakte, flit me fakte. Unë këtë dut, nëse do të flasësh me fakte, flit me fakte. Më the për jetën në Dubai, s'po më thua asgjë. Po më thu për shitjen time, domethënë mënyra të tjera, s'po më thua asgjë. Flit me fakte. Qofse s'ke fakte, lene mos harxho kohën kotë dhe frymën, vëlla. Unë kam fakte. Ai është thjesht. Unë kam fakte. I jetën timës më hodo. Mos më ke mundë me të thënë mos e shumoni njëri tjetrin në gjëra personale që ajo nuk e punon në Dubai për shkakun. Ardi, nuk na intereson. S'ka rëndësi më. Nuk na intereson çfarë ka ndodhur në Dubai. E lëm atje. Por Ardi më ndalo vetëm pak te kjo, dua një koment shumë të shkurtër nga ty, nga ajo që thot Albi që Ardi nuk kam në plan të takoj, nuk do pi një kafe me të, mbase pas takimit të 10 me Rebekën, kur unë shikoj që vërtet më pëlqen do ta takoj. Kur ta njohë si gocë? Që tjetë t'jaftë edhe është gati për vazhduar për diçka më tepër, po vitë takoj me se zbën, se nuk shmange do të në takim. Mirë, bravo që nuk i mbylli derën, dhe as dritaren, e la të hapur dhe e la motrës vendimarjen, që edhe kjo është gjë shumë e bukur. Rebeka? O me kidoja të thëshë një që se më duke si kur para gjukohet pak nga kjo fakti që ka shenë në Dubai për shumë. Unë nuk e shikoj si gjithë të keqë, antë, të regon që është një djalë që ka arritur disa gjera në jetë, po ke lëvizur atje vetëm, është të regon shumë gjera të bukra për vetën. Dhe mos i bëni këto sulmat, se janë pak të shpukur, jo, edhe të shpukur. Si shte sulm, mua unë thjesht duaj që në momentin që tu e thua diçka, mbuloj me fakte, vërtetoj me fakte. Okay. Kur flet kot në ajër, janë gjëra që nuk, domethënë ikin ajër si me puna të Tullumbacit. Domethënë e nisi vetë Tullumbacin në friu, e çau po vet, nuk është se tha fakte për ta marrë Tullumbacin. Është shumë e thjeshtë. Unë du fakte. Qofse do të them, do flasësh me fakte, flit me fakte, jam shumë i hapur, debato çau po them. Jo çau në, nuk kemi në spa ko Albi, fakte, e kuptoj po. Jo, e kisha fjalën këtu me që shiko debato çfarë unë them. Mos më personale tek mua. Mos amendoso për tjetrin, mos amendoso, mos krijoj. Po, pikërisht. Të spekulosh për tjetrin s'është okay. Sepse unë në asnjë moment nuk kam akuzuar asnjë. E vërtetë është. Po ti sa po akuzove dhe sa po the, tani e keni marr vesh më në fund, sepse edhe hyrja ime kur unë erdha këtu dhe Arioni, edhe Zhaku, dhe të gjithë pjesëmarrësit më kanë etiketuar sikur unë kam veshur mantelin e gazetarisë dhe nga fillimi deri në fund unë kam diskurs gazetarie. E njëjta gjë ka ndodhur dhe me Albin në rasti konkret se është agjent shitje dhe për këtë arsye ka leksikun të tillë, ka punuar për atë punë, për atë profesion dhe të cilën ka. Mos ngatroni pak me mënyrën e folurit. Pa dashje, u shqetua, nuk po diskutojmë fjalorin. Të lutem, më lejo ta përfundoj edhe të gjithë. Po pra, po nuk po diskutojmë këtë. Po mirë, po më lejo tani të mos kalojmë me leksiku. Xhilola, është dëshira juaj që të kapeni tek leksiku. E kuptuam. Nuk është dëshirë. Atëherë merremi me arsyen pse ky takim nuk ishte i mirë. Se ky takim nuk vinte natyrshëm. Leksiku nuk është problemi, kjo është pak për e sigurt. Unë dua ta lidh me atë që mua më intereson dhe dua të them, dua të ndaj një opinion timin. Sikurse unë u shqetova para ca kohësh në hyrjen time këtu, e njëjta gjë ka ndodhur edhe me Albin. Tani Albi më akuzoi mua se pak më parë ju dëgjova vëmendje dhe kam dashur shumë me Marcel, por nuk e mora dot. Arioni tha që Albi është më superiori nga të gjithë ne këtu. Një sekond tash unë, ç'është kjo? Si ka mundsi? Ndihet më superiori, po. Edhe tani unë mora fjalën dhe thash,
pse ai mund të ndihesi superior kur unë nuk mund të ndihem? Dhe Albi sapo më tha që ti je superiore fiktive. Ma shpjego pak të lutem çfarë do të thon superiore fiktive. Jo, nuk e thash kështu. Të thash në mënyrë. Po si e the? Do të kthejmë tani të bëjmë atë insert, të bëjmë replay. Nëse do pyesësh, prit përgjigje. Unë jam shumë vigjilente, unë po të gjej me vëmendje. Dakord. Edhe unë po ta them. A do ta bësh tani, do ta tjetërsosh, çfarë do bësh? Okej, nëse të flasësh dhe më thuaj që mos ta xhoj frymën kot. E para, e dyta është që të thash në mënyrë fiktive. Ta lëm ndjenjën e superioritetit ty, do me thënë, nëse e marim qëfar tha Arjoni, është ndjesi personale, nëse është për të vërtet. Ti u hove, as një nga person tjetër nuk u hove, do me thënë, sepse e kuptun që Arjoni e tha në mënyrë personale për timën. Plus ishte me shakajve, shumë. Po, pikërisht, kurse ti e marim shumë, edhe ti, për ti duke ja tashuar gjithashtu edhe shakan, edhe se je superiore fiktive. Më trego të lutan që do me thënë kjo gjë. Kjo është shumë e regjistruar, do me thënë, shikohet se më çfarë thash, unë thash tekstualisht në mënyrë fiktive. Do ta zbukurosh tani këtë? Jo, nuk po gënjej. Do ta zbukurosh. Do gënjej sepse është çdo gjë në kamerën e televizionit në mënyrë fiktive. Tani Xhiliola, ndjesinë e superioritetit nga ana e Albit. U s'kam parë, unë që s'kam qenë asnjëherë që Albi të shprehë ndonjë opinion karshi me. Po, pëlqen, pëlqen Rebekën sipas teje se ky është tema. Nuk është gjë për ty. Flasim edhe. Ore. Ua, roshti genti se s'dia gjë që ishte rreth çdo gjë vetëm për çart me. Ja, mësoj. A e pëlqen apo jo çalin? Shishna the ti se nuk e dini, nuk dini çfarë kalimin e bisedën pariziane e pëlqen apo jo. Po, unë shkoj një sekond në po, si dhe pariziane patjetër. Dgjam, unë pash që ishte një diskutim konstruktiv, pyetje përgjigje gjë e çlirt nga ana e të dyve, sidomos e Rebekës në këtë rast, duke e krahasuar dhe me takimin me Andrean që takimi me Andrean ka shumë emocion, ka thellësi, ka mister, ka kënaqësi, ka dëshirë, ndërsa në rastin konkret, këta ishin dy të njohur, dy të panjohur që duheshin të njiheshin dhe në bazë të disa rrethanave aty në rrugë, sa ishte krijuar mundësi rruga për të njohur dhe makina nuk ta jep atë luksin për të njohur aq mirë sa duhet. A priori këta ishin duke diskutuar dhe duke pyetur rreth njëri tjetrit, po më shumë kam zbuluar gjëra sipërfaqësore, jo diçka me rëndësi, sepse më fal, edhe diçka tjetër, më fal, edhe mbylla. Albi i shëndron mendimit vetë deri në fund, se sigurisht e ka ardhur për të luftuar këtu, në thonjza gjithmonë kjo metaforike, por mendoj që mos i shko gjys deri në fund kur ti e shikon që ka një limit, mos e sforco veten, mjafto me kaq. Ka të cilë këtu që duan të vetë. Reverse. Xhiliola, the shumë por mos ton asgjë më thon drejtën. Ja, shikon çfarë kemi bënë. Okej, mirë. Nuk e di nëse e keni vënë në ju, po Klea ka qenë vazhdimisht duke parë Albin, ose janë fantazmat në kokën time. Ose dhe më lërmë të që rikujtoj që Albi pak për para, tha që nuk ban kontakt me ishtë të dashura, që nuk ka asnjë mesazh të vjetër, që i ndronë telefonat shumë shpesh, dhe për këtë arsye nuk ka asnjë gjurmë nga ishtë të dashura. A pra mund t'jetë ishtë të dashura e Albi? A mund t'ishte kjo një mënyrë? Po, a mund t'jetë? Ja. Ja. Si jam parë njërë në sy, paktën Klea nuk ka nënësorë. Si që nuk shikoja unë admiruës i sekret? Klea se ka parë, të paktën me unë i shokë bajzë. Jo, Klea e ka parë, me beso se Klea për shikoja unë, Klea e ka parë. Po e ka parë se është i bukur o me... Po Klea shikon të dhe ty, Arion. Mirë me të bukur jemi gjithë, po... E ka parë se është i bukur, thotë, e kuptuan që ka shumë e tani, tani, atë që ka e ka, diamo Cezare, kuel kërdi Cezare, thotë, italian. Cezarit, e ka. De gustibus discutantum est, my friend. Shijet janë të diskutueshme. Shijet janë të diskutueshme. O goca juve, përveç Rebekës, Rebeka e pëlqen si djal Albin, tjetër çfarë pëlqen te Albi? Të duket simpatik. Jo, i bukur, thajë, simpatik. I bukur. Tjetër? Pamjen. A të lodhi ky takim, o Rebeka? Jo, nuk më lodhi. Me jo, nuk thua çfarë pëlqen. A do tani takoje? Mua më pëlqen se e prekën të tërë në leksik. Mua më pëlqen kjo gjë, nuk është nuk më pëlqen. Flet shumë mirë. Na pëlqen edhe neve. Është na bezdisa jo, po na jesh. Është një vlerë e shtuar për të. Nuk ka paragjykim ana ime fare fakti që ke qenë në Dubai ose kështu. Puna çka ke bër, okay, shumë bukur. Thjesht unë nuk shikoj një pëlqim real ndaj meje. Mhm. Kaq, nuk shikoj një interes. Do cilën ai e përgënjeshton, ai thotë çka ka. I bie që është lutë sapuni, mos tenton dhe mos u sforco më shumë veten tënde në një gjë që e shikon që është e paarritshme, është e pamundur për të realizuar. Ti vazhdon të njohësh më shumë. Gjë, ti vazhdon, ti je Albi apo je Xhiliola tani? Vazhdon të shtysh të njëjtën gjë. Kush, domethënë, ti po flet në pusë mia. Emrin tim. Po
po un po interpretoj, un po jap një. Unë vlerësoj këshillën tënde motra. Un po jap një, jo nuk po t'jap këshill. U thjesht po interpretoj takimin tuaj. Dhe ti vazhdon po po. Po po po. Ashtu është. Një gjë s'po kuptoj se ti rani të shkoj shpreh, javën që shkoj ke shprehur. Je duke bullshëshur odial, ndryshon mikun e fytyrës se gjatë gjithë kohës vetëm po hon dhe ja bën kështu po. Gjoj Gjilio. Gjoj, ajo është vërtet e njëjta gjë që ne po diskutonim javën e kaluar për takimin tënde të Iglet. Pa jo ka reflektuar, prandaj është pariziane sot. Po po, un kam ndryshuar, kam marrë me revolucion. Tani, pyes pa goca, nuk e di nëse ndonjëra për ju do të marr fjalën, që ky takim e bëri Albin më interesant në sy tuaj dhe doni t'i jepni një shans. Mund të them edhe një gjë vetëm? Ha. Un kam vënë Albin edhe sot në studio, që shikon shumë Katrinën. Për mua pëlqimi më i madh Albi e ka te Katrina, e dyta mund të jetë Neada dhe unë arrin në vend të tretë. Okej, okay, meqenëse është thënë në pjesën e tretë të takimit se çfarë pëlqimesh mund të ketë Albi, përderisa Rebeka mendon se ka tagrin për ta vendosur këtë, ne do të shkojmë te pjesa e tretë e takimit, përpara kësaj kemi një anoncim. Ndërsa ndjek romancat dhe përputhen në ekran, bëj edhe ti lidhjen perfekte me Digitalb. Me programacionin më të larmishëm do të kesh gjithmonë diçka për të parë. Shkarko aplikacionin Digitalb në televizorin tënd, regjistro në digital.al dhe abonohu nga kudo që ndodhesh në Shqipëri, Kosovë dhe në të gjithë botën. Shijo kanalet live, video on demand dhe Catch Up TV sepse me Digitalb argëtimi është gjithmonë gati për një takim të dytë. Ndjekim takimin. Po ti, çfarë pëlqen tek unë? A ve pamjen, më hirë shumë në sy, që në fillim. Okay. Që kur futi, në rregull. U duk në të lëmbacja. Kjo është e vërtet. Po tjetër përveç pamjes. E, akoma nuk jam e sigurt. Si e sigurt? Se më dukesh pak... Çfarë? Nuk e di, je vërtet shumë i mirë me fjalët. Okej, okay, faleminderit. Edhe e humbas çik dhe unë, domethënë kur të vete në shtëpia me sigurt që do mendojmë dhe do them duhet i kisha thënë ndonjë gjë tjetër, duhet i kisha bërë ndonjë pyetje tjetër, nuk e di. Ma kur zgjodhe, domethënë të dilen takim me mua. Mhm. Përmend edhe emrin e konkurrentit tjetër që është Genti. Genti po. Pse Genti për shemb? Çfarë të pëlqen te Genti? Ka thënë, në fillim nuk e kisha vënë shumë më mendje, po ka thënë disa gjëra gjatë puntatave. Mhm. Që nuk flet shumë, ri gjithmonë shumë i eshtur, por kur flet, i thot gjëra tamam, ose kam qenë domethënë dakord me opinionin që ka pasur, edhe më ka pëlqyer kjo gjë. Është një lloj kurioziteti, domethënë për Gentin sikur akoma nuk është i kam interes, okay. Po është një kurioziteti që ta njoh pak më shumë si njerëz, se na që nuk flet shumë. Po me mua kur dole ishte dëshirë. Apo ishte edhe për mua kuriozitet. Do të di shumë. E po tani dua të di domethënë që edhe të di para se të flej gjumë, domethënë okay, paktën dolëm në takim sepse kishte dëshirë, jo kuriozitet. Po, ka pas dëshirë. Po. Dëshirë, okay, shumë mirë. Po, je shumë tipi im në pamje. Okay. No, okay, faleminderit, domethënë po e marr si kompliment. Po, me vajzat e tjera, si e gjendur? Kush të pëlqen? Ah. Shiko, kjo pyetje është me spec. Ndoshta kjo është për një mision, nuk mund të them një emër, mendoj që fokusi im është tek ne. Na, nuk e pranoj këtë, nona. Pse nuk e pranoj? No, po dua të di nëse ke një interes për ndonjë gocë tjetër. Interes, po nuk i njoh gocat e tjera akoma sepse nuk është se kemi rastis, okay. Por që nga ana pamjes thua, po çfarë? Po normal që pamje deri tani. Nga ana pamjes do veçoja do veçoja Katrinën. Okej. Okay. E Neada është një person që mendoj që mund bëja diçka ndryshe. Në dhe në për respekt të Ardit, mos e merë personali se jo, di që e ke vla. Jo. Por që do bëja diçka ndryshe. Unë një si vla, ju si njëri që del me goca. Shumë një, shumë një. Edhe do bëja diçka më ndryshe. Mendoj që do... Se Neada ka kriju një barrierë shumë të madhe. Okej. Okay. Në dhe në ka shumë të vështirë për të kriju... një bisedë konstruktive apo nuk e di, mendoj që ato akuj që ka krijuar ajo unë do ja thyja. Okej, okay, ti ke interes për Neadën? Nga pamja jashtme po, edhe duke mendoj që mund t'jap akoma edhe më shumë. Këtu më lindin pak dyshimet mua tek ty. Në dyshime për çfarë? Nuk e di nëse je i qartë tek tipi i femrës që të pëlqen. Shiko, ne jemi në përputhje fundje që do po. Njohemi, edhe ti vetë ke thënë, okay, domethënë po. Me Andrean që jeni në përputhje do të njihesh me çdo, domethënë person aty. Me ata që më pëlqejnë. Po sigurisht, edhe unë nuk thash disa nga goca, thash okay. Vetëm një edhe dy. Unë kam si parim, domethënë, që në momentin që marr një femër për dalin takim, edhe patjetër do e çoj.
Kështu që mund ma japësh mundësinë, të lutem, të të shoj në shtëpi? Okay. Sepse është bon. Pa. Edhe edhe ftohtë, më thonë drejtën, kështu që... Jo, e shumë gjë e bukur kjo, po. Faleminderit. Në rregull. Ma, shiko, gentlemani. Faleminderit. Shumë faleminderit. Yes. A kalove mirë? Shumë mirë kalova, po. Ti ku ai sikleti? Prap nuk vajti tek teta. Kjo është hyrja? Po. Unë u kënaqja shumë me ty sot, domethënë isha vetvetja, pëlqeu komunikimi, çdo gjë, e shijova shumë. Edhe unë u kënaqja shumë. Edhe herë tjetër domethënë nuk do bëjmë kaq shumë elcje sa bëm sot, domethënë u lodhëm. Edhe nuk do rrim makinë, më mirë shkojmë ham apo pim diçka, si thua. Okej, okay, po. Faleminderit. Unë të natën. Shumë faleminderit. Mirupafshim. Edhe shihemi prapë. Mirupafshim. Ciao. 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 Mi, pavarësisht të gjëjë që thamë, Albi u tregua shumë kavalier. E shoqëroi Rebekën në shtëpi, i dha përshtypjet e veta për takimin, e bëri fiks si në për filma. Po dhe nëse do të ftonte për një çaj, do shkoje sipër? Jo. Se? Se di unë... Se nuk kisha impresionin si dy shok, si kur ti del me shoqen tënde të ngushtë dhe thuan, pëlqena jo... Ishte po, vonë, asaj doja thy barriera, sikur një rrëfim, si një moment sikur po i rrëfej Rebekës. Po, kishte një tjetër detaj pak i çuditshëm. Domethënë ti flet se si do të thyesh akullin e Neadës, se si të pëlqen Katrina, ndërkohë në takim je me Rebekën, një lloj rehatie që nuk e kam vënë vetëm tek ju, që nuk e kuptoj nga ju mbin në për takime. Nuk respektoni vajzën që keni përball apo djalin që keni përball. Apo shpaj vajzave, e pyes. Fillimisht vajza. Fillimisht vetë vet. Unë i thash Rebekës, domethënë që nuk dua të komentoj, nuk dua të jap emra, sepse dua që fokusi të jetë tek Rebeka dhe tek ne. Por nuk e pranoj si përgjigje. Po ti pse do ta dish ç'është ky mazokizëm? Po, no, nuk është mazokizëm me ky, po tani nuk jam I'm not mazokizëm blind. Mazokizëm dëshir për të vrarë për të rrahur vetë. Jo, jo. I shikoj gjërat. Nëse unë shikoj ose dalloj që ai ka 1% për një gocë tjetër, doja ta dija. Edhe për mua është vërtet, ja edhe sot syt i ka pasur tërkon te Katrina. Mirë, atëherë, se ti tani më thua mua syt i ka pasur te Katrina. Ti ndërkohë ishin takime atë. Po. Unë mendoj që shqetëson as pak, do të marrësh përgjigje ndërkohë nga ai. Çfarë do ishte një përgjigje e duhur në këtë rast? Se ta kishte thënë Andreas, do ishte kaluar me kaq besoj këtë përgjigje. O Megi, është nuk është që kush e di se çfarë duhet të bëjmë atë informacion. Ti duket sikur do t'ja pastosh Albin një vajzë tjetër. No, do ta pastosh diku tjetër. No, no, po duhet të Katrina i pëlqen ty. Ka shumë mund të jetë kjo. Jo, jo, no, shiko çfarë është, unë dua të shikoj tani. Unë tek Albi tani dua të shikoj takimin tjetër që do bëj. Si do jetë Albi në takim? Me një vajzë tjetër. Po, se dua të shikoj kush është më shumë interesi, edhe pikërisht tek Neada ose Katrina, se mënyra se si ai do sillet do t'rregoj nëse vërtet ka pas interes për mua apo jo. Mirë, çfarë tregojnë këto dy zgjedhje të Albit për Albin? Neada dhe Katrina. Jo, nuk tregojnë asgjë për Albin. I pëlqen shumë bukur, okay. Shumë të bukura janë. Çfarë ç'i themi? Okej, okay, Arion. Un mendoj që Rebeka thot italian, do ta them italisht që ta kuptoj ajo shumë mirë dhe pastaj përkthej. Ci spera tanto. Pra shpreson shumë që Albi të ketë një pëlqim të vërtet për të. Sepse ajo e pëlqen. Ajo e pëlqen, po njëkohësisht është aq inteligjente, ka aq përvojë jetësore dhe është aq e matura, aq e zhvilluar si njeri, sa di ta dalloj kur një gjë është pak e sforcuar apo totalisht e lirshme. Më fal. E thash mirë? Po, po e the shumë mirë. Edhe nuk ka asgjë të keqe, nëse ai thotë, "Shikoj se nuk e kam këtë kimin me ti, nuk e kam këtë pëlqimin." Unë nuk e shikoj si gjë të keqe. E, po thuaj, nëse s'është. Por nuk mund të thua direkt në takimin e parë, dua të të njoh më tepër. Më jep mundësinë të të njoh më tepër, edhe do kem unë kënaqësinë të them si po si jo, nuk është problem, edhe ti do kesh një kënaqësi. Edhe kjo është shumë gentile, shumë e bukur. Speranca l'ultima morire, thotë. Shumë e bukur, më jep mundësinë, është një gjë shumë e bukur. Janë dy njerëz të kultivuar intelektual, të suksesshëm, janë bukura bisedat midis tyre, dhe refuzimet, edhe jot, edhe pot, janë bukura, janë civile, janë se si duhet të sillen njerëzit. Unë madje thash edhe në backstage. Madje të thash edhe në backstage, po, shikon, nëse jo, nuk funksionon, ne do jemi miq shumë të mirë sepse kemi cilësi që i ndajmë, që i kuptojmë. Edhe kjo, daldja. Nuk doja të ta thoshe që ka problem, mund ta thuash. Po që unë e kisha këtu domethënë që ndajmë të njëjtat cilësi për shkakun kur blok me që su. Kur hedhim disa shaka. Jo, është komedi të mërshëm, është komedi të mërshëm. Po del me dikë që supozohet të të pëlqejë dhe ai thotë gjëja e parë që se ne do të jemi miq. Sa shaka të keqe këtu? Megi. Po jo shoku im, pra si jo, ai nuk i thotë.
Ka një këmbëngulje, si më intrigon ti mua, nëse ne të dy jemi shok, pa e bëmi shok, pra, me që se pas ka një nëse për shoshe. Meri, unë e them nëse, që të shofë edhe interesin e Rebeka, se ndosha unë nuk e kam konfirmimin që Rebeka mund pëlqej mua 100%. Dhe unë e them në mënyrë provokative, në mënyrë... E bosh mënyrë shumë e shëmtuar të provokoshe në këtë forë. Rebeka ta tregoj ty që edhe ka pëlqim për ty tani, vetëm ta mungesë respekti dhe nuk unë hapa kratë. Ja, ja, ishte post, ishte post. Nuk unë hapa kratë, nuk unë hapa kratë, nuk unë hapa kratë. Shumë bje kohë, mos u bëj një nga ta djemë që përkthej në humbje kohë dhe pas sa kohë shtu a i, ama nësë ma kujto atë. Jo, as pak, ma dje dhe prandaj thash, do më dhe mjebë mundësin, do më dhe ndalim prapë. Nëse nuk funksionon, do thash, do kem kënajsi dhe themë si, po si jo. Tani Ardi nuk ishte ndritare, apo jo të prit? Jo, si ishte. Ishte më Ardi. Ata tani, faleminderit Arion. Prandaj i ram mes makinave që mos na shihte Ardi. Ti ndërkohë je manipulues shumë i zoti, por unë e kuptoj shumë mirë manipulimin tënd. Thua që nuk do ta takosh Ardin, ndërkohë jam e bindur që ti ke shkuar deri poshtë shtëpisë së Rebekës që të dilte Ardi dhe të kishe mundësinë për të shkëmbyer dy fjalë me Ardin. Qofse do dilte Ardi, na hepte ndaj çaj se ishte aq ftohtë sa s'kishte mundësi, domethënë dhe kisha pranuar në çajin. Qofse do ishte Ardi në shtëpi, nëse do ishte Ardi në shtëpi do kisha shkuar në shtëpi time se isha do isha në fund ditën tjetër. Sti kafe ai. Dhe eri tensioni, eri tensioni. Ardi, ta solli motrën deri në derë të shtëpisë. Konstantini. Nuk e hypën taksi, ta solla deri në hyrje të shtëpisë. U sigurova që do të mos kishte probleme, ëh? Se do të mësoje shpinë vllai nga Vlora. Pse do të mësoje shpinë? Është respekti, domethënë që i bëhet një personi që dhe. Në këtë rast Rebeka. Mos je territorial që thoje ja duhet ta mësoj. Mendosh tani se bëhet se jeni në kontroll. Ardhe, ti s'doje që ti të bezdis fakti që Arbi tani e di adresën tuaj? Mos e normale. Po pse çfarë pret nga Albi ti? Po si di. Ta hap derën e makinës, ne eci dhe ta hedhi rreth. Çfarë është më keqja që mund të ndodhë duke parë Albin? Pret ndonjë serenat. Ku i diet? Me gjum pres akoma më shumë në Albi tani, të më bëni. Do sa të kisha marrë, kisha marrë ca mariachi. Apo nga Vlora, çfarë do bëj ne kështu po ka kërkosë. Albi serenat ka më shumë. Dëgjoj pak, është përgjithësi shumë e madhe. Ti je i vetmi djalë këtu që di shtëpinë e Rebekës. Rebeka po thotë, unë dua ta di shtëpinë që të shikoj se çfarë do bëj ai për mua, si do më surprizoj. Ndoshta shëmbulli i serenadës dhe ishte diçka e bukur. Po, edhe kjo një miratim ti tani? Jo, do të lëm vetëm në hapësirën tënde. Edhe një herë, të lutem, të duhet të bëjmë diçka Albit, Albi, edhe një herë, që të të pata them me pak humor dhe me pak seriozitet. Okej. Mos shko ti bër serenat një vajze me origjin nga Vlora poshtë pallatit. Sa se i pëlqen kënga? Mos shko. Mos shko, ki besim. Lë bëj gjëra të tjera, serenata jo. Sigurisht, sigurisht, un prandaj thash domethën, më jep mundsinë domethën ta tregoj veten. Me kënaqësin më të madhe do i them ose po ose jo. Okej, diçka. Okej, vlerësim për takimin tani shpejt. Tik tak, kora koha po kalon. Un do jap një 9. Një 9. Rebeka, un e thash atje nuk e ndryshoj 7.8. 7.8. Çan këto shifra me pikteta pik 7 ta këta po. Se kisha filluar 7 të gjysmën, pastaj në fund ja çova 7.8 dhe nuk e ndryshoj ajo. E prisje Albi të zgjenin rezultati i Rebekës? Jo, në fillim tha 7.5, pastaj kur e çova deri, domethënë deri ke hyrja e shtëpisë, ma ngriti me 0.3. Por si se prisja 8.ca, domethënë se këto janë shumë preciz nga Vlora me sa duket. Edhe domethënë dakord, s'është problem, domethënë 7.8 prap jam okay, jam okay. Po Andreas ai 0.3 fitove nga makina. Ndoshta. Nuk i ka thënë Andreas, a? Jo, unë ja kisha ulur një 0.3 te 7 çaj që i dhash për makinën që nxori direkt që në fillim. Ke mbyllim kështu me takimin e Rebekës dhe të Albit. Do ndalemi në një moment tjetër, por shumë shpejt çdo gjë tani se jemi në fund të javës dhe nuk kemi më kohë. Kishim sekretin. Ju vajza, keni dështuar në hetuesinë e sekretit. Ndërkohë që ne bisedojmë, Giulio, më vjen tabela dhe unë bëhem gati, se tani fillon gjyqi. Ju tham që keni një djalë në mesin tuaj me një sekret, ka patur marrëdhënie me një murgesh. Qëllimi ishte, detyra juaj ishte që në takimet tuaja në terren, në biseda tuaja në prapasken, të gjenit cili mund të ishte mbarësi i sekretit. Në takimet që pam gjatë sa jave, asnjëra nuk e ka hapur pistën e sekretit. Gaf e dënueshme. Në studio, asnjëra nuk ka nisur të aludoj se cili mund të ketë sekretin. Pra ju
Vajza e keni ignoruar totalisht sekretin. Kjo është e patolerueshme. Dhe mbi gjitha, kjo ju largon ju nga bonusi që do mernet. Ju zota merni vesh kur se çfarë bonusi do kishet. Sepse kjo vinte me një të mirë. Bonusi isha unë. Arjan më thoi ashtu se fillova me emrat. Arjoni dhe Albi. Ja, dhe një i ngjashëm me Albi në studio. Tani, megjithëse ju nuk e keni gjetur, mua më duhet sërish që të kem një mendim tuaj të fundit se cili mund të jetë djali që ka patur marrëdhënie me një murgesh. Për mua Gridi. Kush ishte? Ndrova mendjen, Gridi, tani mendoj. Dua të dëgjoj nga një koment nga të gjitha vajzat dhe në fund fare do ngrihet në këmbë djali që ka sekretin. Ta dini që këto fjalë, opsionet tuaja tani nuk kanë asnjë lloj peshe, nuk ndryshojnë asgjë, ju nuk fitoni asgjë, por duhet ta bëni meqense nuk i keni nuk e keni respektuar sekretin. Gridi? Po. Katrina. Ndoshta Igli. Igli. Okej. Okay. Kelda? Igli, më pashë. Na, më ke. Igli, Igli. Igli? Po. Gjiljola? Unë mendoj që është Ingridi. Gride? Po. E Nada? Unë po thëmë Gentin. E Nada, sa e errët që je, sa doja të bëja një bisedë me ty të zbuloja pse është Genti, po s'kemi kohë. Klea? Edhe unë Gridi. Ke ndonjë ide Klea me që je aty se? Edhe unë mendoj që është Gridi. S'ke qenë murgesh më njëherë apo jo? Jo. Atëherë, vajza. Shumë shpejt tani do të ngrihen këmbë djalit që ka sekretin, më duhet të them, nga ky moment e tutje sekreteve kushtojeni rëndësi, janë shumë të rëndësishme në program, sepse pasohen nga të mira që vijnë për secilën prej jush. Të mira që vijnë nga sekretet janë individuale, pra nuk është një punë në grup. Me shumë mundësi në këtë radhë mund të keni marrë një ndihmë edhe nga situatat që ndodhen në studio dhe nga komentet e opinionistëve, kjo nuk do të ndodhë më, sepse arritjet, sukseset e sekreteve shijohen në mënyrë individuale. Tani dua që të ngrihet në këmbë djali në mesin tonë që ka patur lidhje me një murgesh. Duhet vi atje? Apo ta them nga këtu? Dua thjesht të ngrihesh në këmbë, Gridi. Ky është sekreti i Gridit. Sa për informacion, ideja është që sigurisht që kam pas experience me murgesh, por jo që kam pas marrëdhënie lidhje ku. Të gjatë në kohë. Po, thjesht ka qenë një ndër, si më thon, një ndër moment blasfemi. Historitë e mia që ka qenë vetëm një herë, pra ke kryer marrëdhënie seksuale një herë me një murgesh. Si vetëm një herë ka qenë sigurisht. Vetëm një herë. Mbrapa u bë rrugë, vazhdoj. Masi vetëm do një herë dhe që në herë pak. Edhe u bori të mbrapa. Do të thuash shpesh herë. Si ndodhe? Si u gjende në atë situatë? Ishte në një manastir? nuk ka qenë manastir faktikisht. Nuk ka qenë manastir. Rëfeja, jo apo rëfeshe ti? A mu të më... Po jam ose sërsh. E marrë tradhon nga kursoni i vetë, lutem se sa që po qeshur. Çuna qeshën po në veb bas që të paktë 90% e çunave që e kanë ëndër të paktë një herë. Ishte duke bër bamirësim ose thuaj këtë që do të thuash. Jo, s'po bësha bamirësi, po për shoh çuna që jo, s'po bësha bamirësi. Bamirësi blasfem apo bamirësi? Thjesht ndodhja me këtë. Po si ndodhi, ku ishe, si ndodhi, ishte shqiptare, ishte e huaj, se nuk është kaq e zakonshme. Nuk ishte në klub, besoj, edhe u njohë me një murgesh. Unë faktikisht nuk e disha që goca ishte murgesh. Nuk e disha, nuk pra ishte informacion. Nuk ishte pa veshjen e murgeshës. Po, veshën po murgesha dalin gjithmonë me uniformë. Po pra. Se unë kam qenë në shkollë katolike. Jo, nuk ishte nevojshëm uniforma, thjesht kishin atë kryesorën që domethënë nuk disha. Ka qenë rrugës për të bërë murgesh, ë? Rrugës për të qëllimin. Kjo ka qenë ideja. Edhe... Dhe njohu ty. Unë gjithmonë... Ishte shqiptare apo e huaj? Jo, shqiptare ka qenë. Ti e bërë të dyshosh të dashuria ndaj... Ka qenë ndër preferencat e mia, faktikisht. Ka qenë ndër preferencat e mia si gjovë.
Mo duket me sa më në mend duket se jemi një Facebook se ka vite si diku në Facebook. Ideja është që unë gjithmonë kam qenë me atë pjesën e kam pas gjithmonë ëndër që të bëhem skenarist. Jo thjesht skenarist, po skenarist pornografik. Ndoshta mund gjahet çuditshme si gjë. Edhe pjesa e sekretit është që thjesht e realizova si veshje pjesën e murgeshës. Ndoshta momenti që na kanë parë rrugë me atë veshjen e murgeshës, ndoshta s'ka qenë vërtet. Oh, gjithë një sekond tani, atë s'ka qenë murgesh, thjesht është veshur si murgesh për të plotësuar ti fantazitë tua seksuale që lidhen me një varësi por ndaj pornografisë. Ideja është që me murgesh e kam bo me murgesh. Pik, maroj, është boa jo si gjoka i kërë skrye. Mm-hmm. Unë e kam shiju maksimum me vedën ti. A ishe ti? Ta shi, në... Së mund të them ku ka ndodh. Nuk mund të them si gjo ku ka ndodh, sepse është shumë peshe madhe për mm-hmm. mua dhe ka shumë njerë që po në ndjekin, ka shumë familjar, ka shumë... Por... Realisht për mua ka qenë ndër eksperiencat më të bukura. Pra kjo është e vërtetë. Po, është shumë e vërtetë ajo. Ajo është publiku në Instagram bile para 2 vitesh si foto. Është shumë rrallë. Ke dalë foto në Instagram me murgeshën me cilën ke shkuar? Po, thjesht ka qenë një projekt artistik. Ka qenë bllokuar. Apo ka qenë ishte dashur ajo te veshur si murgesh? Jo, s'ka qenë ishte dashur ime, ka qenë murgeshë vërtet. Murgeshë vërtet ka qenë. Ka ndodhur si gjë. Kjo është... Ka patur eksperiencat më parshme, ajo murgesh, rastet të tjera të njashme, apo diçka ndodhi me saj dhe te i edhe... Kishte pas. Qa urdhri ishte ajo murgesha? Qa urdhri? Si i kishte roba? Qa ngjyre? Roba... Pjesa si për embulume... Po qa ngjyre? Me shalin e bard, zeza dhe të barda ka qenë roba. Po mendoj për urdhrat që janë që ndodhen në Shqipëri edhe për të parë nëse është e vërtetë si histori, se në Shqipëri ka disa urdhra të caktuar katolik, plus janë dhe të gjitha kanë veshje të ndryshme dhe ndodhen në lokacione të ndryshme. Unë si besoj dhaj shumë historisë të Gritit, më duket sikur ka qenë një murgesh Halloweeni dhe Griti ka zhvilluar ato fantazitë veta edhe ato gjën e skenarit që i pëlqen të bëj skenare edhe ato diku e kuptoi, jo se ka ndonjë varësi. Po më duket një histori e sajuar, unë se besoj. Më donë se aji e thot si sekret, unë sorry, së besoj. Unë e thashtë që kisha për thonë. Êshtë për diri sa ty shkun ka patur një mardhonja, do të thot që unë thjesht kam pas një mardhonja dhe thjesht kash, vetëm një mardhonja. Pra është e vërtet? Asi gjo më shumë, sigurisht është e vërtet. Okay, ta shi, sa zjati, si zjati, nuk mund t'jap detaje më shumë. Okay, mund t'ulesh ndërkohë. Po sot është emëruar ajo vajza, si ishte në proces, ta sot është emëruar, pra është murgesh. Nuk e di, s'kam informacion fare. Vajzam, si duket Gridi tani për ju? Gridi me fantazitë e tij të shfrenuara seksuale që i bën realitet, një vajzë me uniformën e një murgeshe, pra një murgesh, siç ai vetë thot. Si ndikon kjo tek marrëdhënia juaj me Gritin? A e ndryshon perceptimin që keni krijuar ju për Gritin deri tani? A e bën më interesant se edhe kjo mund të jetë? Megji unë nuk kisha pëlqim as para as tani, domethënë. Jo. Kelda. Ai ka një anë shumë të errë, që mund të stepesh shumë femra. Të bën të stepesh apo të intrigon? Se mund të ndonjë njërë ca njërë shumë ka një ata të erët bëhet të më interesant. Dupa ko të procesoj atë që sa po tha, por që së mund të marrë seriosisht me këtë që... Ketrina. Për mënimin tem, çdo njeri ka preferencat e veta edhe nuk bëme para gjuku kërkonin, por diri sa dhe të janë kanë të knasht, kur kush nuk u lëndu, as nuk u vra, edhe... Të se dim në? Mendojna. Do dojtë dilje me Gridin, pas kësaj, të step kjo histori që t'gjove për ta njohur më tej? Mu personalisht jo. Nuk të step, nuk të rënd kjo histori. Jo, nëse thjesht është në preferencë ti, mm-hmm. apo më kuptan edhe pak a shumë, që shënjef unë e Gridin kjo është artist, mm-hmm.
nuk i ka qef përgjësi senet basic, për shiet edhe në pamje ti, për shamu... Pra, eksperiencat bazike, të ti, nuk po. I ka qef. Ok, Gjilola? Mua më lindin dyshime në kokë edhe pikpytja më e madhe është që në qofë se një murgesh është duke predikuar fjallën edhe shenjtërinë e Zotit, si ka mundësi që mund të ndodhi kjo? Tani, nëse kjo histori ka ndodhur në tentativën e fundit që kjo vajzë ka dashur edhe një herë të fundit të ketë një marrëdhënie shpirtërore për te i kësaj gjës, dhe pastaj i kam mbyll kapitullin e jetës dhe ka vendosur të bëhet një murgesh. Okej, mirë, nuk i futem dot kësaj çështje, po në moment nëse unë do ta marr në kundërshtrimin që kjo murgesh. Jo murgesh, ama jo. Ka kryer një sekond, nëse në rasti konkret Ingridi ka patur një marrëdhënie me këtë murgesh, mua me një herë më vjen në pikpyetje fakti që për te çështjes që okej, dëshirave seksuale që kanë edhe kënaqësive, pikpyetje shumë e madhe me institucionin fetar. Nuk është detyra jona ajo, nuk është. Nuk është detyra jon, por mua më një herë më vjen një lloj Mirë, o Xhilol, por nuk është gridi dëshire për ta për ta analizuar dhe për ta parë këtë lloj gjëje. Ndërsa ti gridi tash Xhilol, ndaj Zotit, gridi nuk ka bërë asnjë betim kanonik, nuk është i devotshëm, nuk është njëri gabim që ka bërë gridi. Tani unë do jap mendimin tim mbi këtë rast. Drejtësia do shkoj në vend sepse gridi është pajtuesi. Nuk dua polemika se mua më dha rasti që të jap mendimin tim mbi këtë rast. Do të shikoj në këtë kënd vështrim. Po ne nuk jam ndërsa i përket gridit pas kësaj. Ke anën tjetër të historisë. Ndërsa për sa i përket gridit, nuk është se më bën përshtypje shumë, sepse për vetë faktin që ai është pak transgresiv në mënyrën se si vishet, ka detaje artistike shumë të bukura, ndoshta edhe shumë revolucionare në krahasim, duke i paralizuar me gjithë djemtë e tjerë. Kjo më pëlqen tek natyra e gridit, po për më shumë se kaq, jo. Okej, okay. Enada? Unë me thënë vërtetën nuk është se kam ndonjë mendim për momentin. Ti në marrëdhënie me gridin, atë step kjo për të njohur me gridin për të dalë në takim. Proceduar akoma në tru, do të thënë këtë edhe nuk t'i jap dot përgjigje. Okej, okay, mirë. Gridi është e drejta jote, duke qenë se sekretin tënd nuk mundi ta zbuloj askush, të zgjedhësh një nga vajzat me cilën do të kesh një takim jashtë studios këtë javë, javën e ardhshme. Shpejt. E pa diskutueshme. Katrina. Katrina. Po. Katrina? Por nëse nuk do, je e lirë të refuzosh dhe të zgjedhësh një takim tjetër. Më njoftojnë që mund të kesh po, dhe Gjonin si një opcion për të dalë jashtë studios këtë javë. Kësha pas qef me së qaru këtë rast që ka ndodhë. Me griden? Po. Oke. Okay. Njërë. Për më rritë që i hedhin pas krave. Shumë mirë, Rebeka, me këtë dojë dilin takim javën ardhshme. Po zhita Andrejan, se më duket i mërzitur. Andrejan, oh, e dua këtë rast. Kelda? Më së mendoni gjithë javën, nuk mendoni? Do të gjithë gentin. Gentin, shumë mirë, Gjiljola! Shikam, u kam dëshirë që të thuj pak, a ti thuj regulat A ti thuej? A do më lejoni? A është me i gocë edhe unë atë mendova. Ju shkon në përmendje? Do të zgjidhim ty. Jo, jo. Po, duke lidhur dhe me faktin që bën pak astrologji, unë do zgjidhja Arionin. Po jo, më. Jo, jo, nuk është opsion, jo, Lola, nuk vjen keq. Po ke shumë ke gjithë hapësirën. Qetësoj, ishte formë loje, ishte formë batute. Mirë, po ke gjithë hapësirën për të bërë astrologji, me këtë duash gatçunat, madje duket ide shumë e mirë takimi, nëse ata nuk kanë. Madje pikërisht, unë e kuptoj. Ndoshta nuk dua unë të vendos se kë dua të zgjidh takim. Le të pyesim një herë djem, ta kanë dëshirë dalin takim me mua ose jo? Ta bëjmë mirë kështu? Do ta zgjidhim. Ma në fund. E dia. Erdi dita. Po. Shumë kurioze jam. Zemra labe. Po ta bëjmë në mes të detit. Po, pse jo? Ma po bërti të shumë në kalaja. Ha? Ja. Ta dish. Ardi, ty të pëlqejnë vajzat franceze? Si u sol të javë. Oui. Je ne sais pas. E nada.
A e bëj dot pushimin këtë javë, mos të zgjedh. Patjetër mund të marrësh pushime. Okay, as të kemi më fal. Harroj gjithmonë. Okej, okay, mirë, i ndam shumë bukur. Katrina do dal me Gridin, Rebeka me Andrean, Kelda me Gentin, Xhiliola me Ardin dhe Neada është pushim. Jemi të lumtur me zgjedhjet? Mirë. Vazhdojmë momentin tjetër në program. Tani do ta zbulojmë. Cili është ish i dashuri i Kleas? Për ta bërë më të thjeshtë për ne që jemi në studio dhe për ju që po na ndiqni, unë do ta ngushtoj pak rrethin e djemve. Dhe dua që të më ngrihet në këmbë tre pretendentët kryesor. Aldo, Erdi dhe Genti. Njëri prej këtyre të treve është ish i dashuri i Kleas. Klea, nga vendi që je, dua të jesh bashkëpunëtore për një lojë që do të bëjmë për të zbuluar deri në fund cili prej tyre mund të jetë ish i dashuri yt. Çuna, të tre rreshtohuni aty përpara. Giulio, tabelën. Edhe pak Xhulio afroje këtu te unë, te unë, te unë, te unë, te unë, te unë. Ec, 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 tu në mes, tu në mes, tu në mes. Bravo. Atëherë, jemi gati? Do bëjmë tani një lojë. Unë kam këtu pyetje, që do të përgjigjeni me radhë. Në varësi të pyetjeve tuaja, të përgjigjeve tuaja, do të zbulojmë cili prej jush ka një të shkuar të errët me Klean. Fillojmë. Klea, pyetjen e parë, ku t'ja japim? Aldos. Aldos. Grua nga Veriu apo jugu i Shqipërisë? Nga jugu. Nga jugu. Po. Klea nga jete? Nga Tibra. Letrën e dytë. Gentit. Më mirë një vajzë më e vogël ta mësosh apo një grua të marrësh nga eksperjenca e saj? Të madhe, dhe të mësosh. Të madhe? Dhe të mësosh. Klea, sa vjeç je ti? 19. Sa është? 18. 19. 19. Letrën tjetër? Erdi. Mirë me vjerën, mirë me burrin, apo mjafton mirë me burrin? Mjafton mirë me burrin. Letrën tjetër? Aldos. Po marrëdhënien me vjerën si e ke pasi, Klea? Mirë. Aldo, më mirë një fëmijë qoftë si nën apo babai vetëm apo pa fëmijë gjithë jetës? Babai vetëm. Babai vetëm. E pranon si përgjigje Klea? Po. Letrën tjetër? Gentit. Një natë me Jennifer Lopez apo një bashkëpunim, një rol për krah Ben Affleck? Me Jenin. Edhe Klea në gjampa nga Jennifer Lopez, edhe trupe. Zarfin tjetër? Erdi. Më mirë 50.000 euro apo për qafimi i nënës? Për qafimi i nënës, pa tjetër. Po, pse? 50.000 euro bëhen. Po, ti qafimi më të shkosh ta përqafosh mamën. Do shteroj një ditë edhe dhe kërkosh. Ta një mërë ta një që po flasim, 50.000 euro apo qafimi i nënës? Për qafimi i nënës. Okej, okay. Klea? Nuk e di, është përgjigje më e durë që dha. Hm? Për është përgjigje shumë e mirë. Po. Po? Aq e mirë sa është e pabesueshme. Nëna është nën. Zarfin tjetër? Aldos. Një vajzë me fytyrë të bukur apo trup të bukur? Me fytyrë të bukur. Klea i ka të dyja. Zarfin tjetër? Aldos. O, Klea. Më mirë vetëm apo në shoqëri, jo dha është të pëlqyeshme. Vetëm. Zarfi tjetër? Gentit. Më mirë të vdesësh si Luan, apo të jetosh si lepur? Të vdesësh si Luan. Këto ishin pyetjet. Çuna, i kemi konsumuar të gjitha, po një duart rokitje për performancën e Çunave. Ishin si Luan. Tani, okej, okay, pyetjet i kemi mbaruar, po. Në bazë të këtyre përgjigjeve, Klea, ti duhet të vendosësh cili për këtyre djemve është ish i dashur i yt?
Asnjëri nga djemt nuk është i dashurim. Si? Asnjëri nga djemt nuk është i dashurim. Sepse un jam konkurrenta më e re për puthe. Lea është konkurrenta më e re për puthe. Nisë dëshira e Klea si sigurisht fati dëshirën më të madhe tonë, gjithashtu Klea lutem që se do mund të vish tutje kun. Pati mirë kuptimin tonë që Klea lutem me pak intrigë në program. Ne na pëlqen shumë kur dikush vjen me ide shumë qarta. Klea do të ju bënte lëmsh, ja doli ju bënte lëmsh. Aldo je shumë i poshtër që ke rënë prej e provokimeve të Kleas dhe ja vazhdove deri në fund. Për një moment do të kisha parë nëse ata kim nuk do ta dija se si qëndronte vërtetë, do thoya këta të dy kanë qenë vërtet të lidhur bashk. E ke bër lojën në mënyrë të shkëlqyer dhe Aldo as nuk e dinte. Apo jo. Faleminderit e vlerësoj Megi. Është super. Më pëlqeu kjo situatë pavarësisht se ishte çegesi kleshme, por që rruga shumë e gjatë. Çuna, uluni, faleminderit shumë. Klea, yeah. Mirë se erdhën për puthe. Mirë se u gjeta. Klea është konkurrentja më e re për puthen, është 19 vjeç, vjen nga Mulqiza. Dhe pse nuk po gjen dot një të dashur jashtë? Nuk e di, nuk duken gjithë. Se po s'jam jashtë unë Megi. Je brenda. Ata jashtë, çfarë nuk funksionoi me ata jashtë? Po sepse jam këtu brenda. Ndoshta. Tani, ndërkohë që, Klea, hajde pak me mua këtej, ndërkohë që Xhulo largon tabelën nga studioja. Çuna, unë dua t'ju pyes pak ju, a patët në ndonjë moment dyshime që ky mund të ishte një rreng dhe Klea mund të ishte konkurrente e re për puthën? Po gridem. U vendos Alton. Klea, hajde këtu unë. Si fillim sukses e gocës se kam patriotë është nga zona ime, unë mendova që ishte Aldo faktikisht, mënyra shikimit të dy ishte aktrim perfekt i të dyve. Mendova që ishte Aldo. Mm-hmm. Po i moment nuk mendova... dyshuat. Ti dyshove? Po, pse? Që në momentin që e pash e dija që thjesht ishte konkurrent e re. Mhm. Okej, okay, bravo Igli. Që në momentin që e pash. Sa të një sët. Klea, tani duaj që të shikosh çunat dhe të zgjedhësh një djalë për një takim jashtë studios. Dihet se këtë zgjedh. Është Aldo. E shikon? E doja e ndjeja këtë takim që do vinte që në momentin e parë që pash. Dhe jo vetëm ti Megi. Si flisit ju do të Aldo është ish i dashur i saj i ri. Mos u bë fshish Aldo. Të lart qoftë Erdi. Që nisha. Ah. Faleminderit. Klea, të ftoj të ulesh goca. Keni një koment për mikeshën tuaj të re, mikeshën dhe rivalen tuaj të re? U mërzitët pak më? Aha. Jo, shumë e guximshme nga mënyra se si hyri edhe lojën që krijoi. Intrigoi të gjithë edhe në një farë mënyre e besuat apo dyshuat? Njeru po si e besueshme, pastaj me pikpyetje. Unë Nuhas jam faktikisht që ishte konkurrente re. E pikpyetje ishte. E Nuhata. Por që bravo për guximin, okay. Moshën edhe strategjinë e bukur që përdore për të hyrë në përputhje. I kuvendi punës, ta mori Klea. O, u thua? Po jo, nuk e besoj. I duhen shumë vite eksperiencë pune, pa ta ri këtu dhe këtu ku janë. Okej, Xhiliona, Zhaku dhe Arjoni, shumë shkurtimirë se mbaruam imi sekundat e fundit. Klea, vajza më e re që kemi në program sezonin 6 të përputhet, 19 vjeç. Shumë bukur, më pëlqeu Klea, shumë e shkathët, përgjigjet të majtë gjuhës dhe bëri një zgjedhje shumë të mirë, Aldo, një nga çunat më të mirë. Klea është vajzë që di ku do shkojë. Pse mendon që erdhi me këtë intrigë në program? Po sepse kemi 5 minuta kohë, Zhaku, mund të flasësh. Po sepse konkurenca është e madhe, gocat janë të bukura, janë të shkatha, janë inteligjente. Kështu që Klea si duhej një kolpo di shena për të hyrë edhe që të kthente sytë e gjithë publikut që ndodhet në studio nga ana e saj. Duhet ta mendonte, duhet bënte një hyrje të mirë menduar, përndryshe do ishte e zakonshme. Mm-hmm. Arion? E tha shumë bukur Zhaku, mezi pres ta shoh këtë takim. Klea, ti e ke parë përputhen nga ekrani. Më thuaj pak çfarë përshtypje ke krijuar për çunat që kemi në studio. Më shumë jam fokusuar tek Aldo, me thënë të drejtën. Ka pëlqyer Aldo kur e ke parë, po? Po. Pse po jep të fuqi ti se tani po mërzite mua? Pse po jep kaq? Jo, un jam shumë e lumtur që po jep të fuqi, se kam kaq shkoj që presi njëra dalim me Aldo. Mendoj që Aldo është shumë i mirë, duhet patjetër të kishte pasur një takim deri tani. Edhe kam kaq shkoj që pres. Çfarë pëlqen Klea te Aldo? Më pëlqen sjellja dhe karakteri që ka, është i qëndrueshëm tek fjala që thot. Mhm. Më pëlqen. Po interesante është edhe që e vazhdoi lojën tënde në tavolinë. Më kuptoi në sy. Po? Mirë, atëherë, nuk e kam parë asnjëherë kaq të mbushur këtë studio. Çuna, kemi sa goca tani?
6 goca, çunat e kam humbur numërimin. Jemi kemi mbyllur javën e 4 të përputhen në këtë sezon. Fillojmë muajin e dytë, javën e ardhshme me qëllime të reja, me pista të reja, me muhabete të reja, me dallavere të reja, me sekrete të reja. Sekrete që shpresoj se do të mbahen, do din të mbahen dhe do din të lexohen, okay? Faleminderit që ishit me ne, faleminderit që ishit ndoqët nga shtëpia, na ndiqni në YouTube, ndiqni puntatat e plota prapa skenat. Ju uroj mirëseardhje Kleas, vajzës së re, goca faleminderit, jeni hyje, do shihemi të hëna, çuna faleminderit. Mos lexoni komentet, vazhdoni të ndërroni për njëri tjetrin derisa takohemi sërish të hënën. Arion, Zhaku. Ju duam.